Дальний Снаду набор уже довольно за фест. Поворотный Снада. Види ли ты метра на вет. По игам. А да и види ли повен. Явно этот клуб. Супер тренд в Тиранос. Не либерда свою на Клан Косовос. Эвизионы приве. И папа либерда. Не Роберт. Алия Драгот. Пикто Контар. Не артист аутентик. Që jeton Bruxelles dhe ka atë për qëtën tonë sonte. Me DJ Cherry që lua në këto omende për qëtën tonë të mumja. Me Gjorgjinën që është e grimi. Me stabin e klana i definition. Gëzduar të gjithve, a sa bugur, a! Tani është momenti thashë themeve kujdes. Xhoxhina afro pak te getoari. Ashtu na bën apo? Jo, tuna skard akoma, tuna po bëhet gati. Xhoxhina te getoari, Xhoxhina, jo ti. A ta afro Xhoxhina te vetja sa e pa parë. Afro pak te getoari. Mirë burrë, ha? A duken mirë? Pyete ai ke originale këto syzet? Xhoxhina pyete pak getoarin, ke originale këto syzet? Gjithmonë. Gjithmonë. A ti po vet mirë? Dhe ve Xhoxhina. Ka lezetshëm. Gjorgjina! Pyte tani, apo më shifje ti mua kur unë po përvoja syset nga mrava? Që ka je për mes? Pa. Pyte pa Kozmanin, pësi im bani syset tani të dhoma grimi, se nuk është se ka shumë djel? Kozman, syset për qëfar ju duen të dhoma grimit? Se tani nuk ka shumë djel? Se s'ka djel. A je di? Nuk do të qikoj shumë dreqin. Aaaa, sa bukur ati mjeqe. As për mas? Sa bukur, as për... Qor? Qor? Aaaa... Bje, gati, gati jemi, ej. Gati, gati. Ftojmë në skenë e mumjes, Geto Arin! Bahire, e ka bravi në argire, jo mos me lamire.
agora amiga, amiga, amiga. Zvunësh me mikja dhe pik, së ndrësh e pikas. Po qo për mas, po qo për mas. Maj mobin fene dhe pik, së ndrësh e pikas. Po qo për mas, po qo për mas. Zvunësh me mikja dhe pik, së ndrësh e pikas. Po qo për mas, po qo për mas. Maj mobin fene dhe pik, së ndrësh e pikas. Po qo për mas, po qo për mas. Quna, bravo, na gëzua shumë sonde. Ne prezim, do atë rogitje, bo, t'i një trend. Bio. E, shumë e bunë e gona, shumë e bunë. Në këtë natë të vijë dhe ri,
Ora po afrohet, 12, po vjen mesnata. Dhe viti i ri 2014 është prag, vetëm pak çaste na ndajnë. Unë do vetëm dy fjalë për ju dhe pastaj do ju lë të qetë sepse sonte na keni nderuar me ardhjën tuaj këtu. Para se të thoni dy fjalë publiku shqiptar, po na shef sonte në të natë të 31 vjetorit. Ge do të them se ti je 31 vjeç, je i njohur si Ghetto Gizi. Gizi. Fillove të merresh me muzikë që i vogël ket në vitin 1994. Dhe pastaj në 96-ën, në 96-ën get, 96-ën, do të thonë që ke krijuar tingullin trend, pas 2 vjetësh lindi ideja të formojë një rap klan, pra nga mori form Kosova Out Laos Klan. E thash mirë? Ky klan pasoi me bashkëpunime me shumë këngëtar, grupe të njohura si Etno, Ëngjujt, Ilia i Jetës, Ritmi i Rrugës, por pas tyre këngëve get pati mosmarrveshje mes grupeve dhe klani u shpërnda. Asaj ti Getz bashkë me Agonin, krijuat tingullin Trend, vazhduat karrierën tuaj. Në vitin 2010, ke reformuar një label të quajtur Baba Stars, ku janë tingulli Trend, Skivi Skills, TDS, Stresi, Kozman dhe disa DJ-a, po jo? Është shumë interesante, duhet thënë në këtë natë të vitit të ri, mamaq, që në fakt Getoari me tingullin Trend janë grupi i parë që kanë futur tekstet eksplicite në këngë, domethënë fjalët e pista, është vërtet kjo gjë si si. Çfarë domethënë që eksplozive? Fjalët e pista. Që plasin. Po. Gjëja që plasin. A është vërtet gjet? Në fakt varet i pari për çka nuk se di, nuk e kam mat ato më thon drejtë, ndoshta kon kanga jonë e para njëna që ka dhëz. A? Domethënë e para që ka dhëz për aty në këngëve. Kështu që mendoj që kjo mundet me kënë e vërtet. Është vërtet. Sidoqoftë që të jetë, s'është qaqë e rëndësishme, s'po më duket qaqë e rëndësishme. Si shpjegohet get, para se të flasim mamaqi, të gjithë këngëtarët shqiptar dhe të Kosovës, shumica e tyre, duan patjetër një bashkëpunim me ju. E gjitha kjo pas këngës me Çiljetën ka përshtymin ku flitet për politikat e poshtë. Sa ke bythë me mirë, do të thënë, është një këngë që mbeti kult apo mbeti hit ajo këngë. Nuk më mërmend që kanë kërku prej qasoj këngë, ndoshta dikush edhe prej asoj këngë. Po, na gjithmonë realizojnë ato që është më e mira. Për neve, gjithmonë për neve dhe për njeri unë i cili është në bashkëpunim me neve dhe nëse duhet me kohë normal. Sës është pa tjetër gjithmonë me bravo, Get. Get, a është e vërtet, Gojt e Liga nga që ti e shumë i famshëm të shmë dhe je i kërkuar gjithan të Gojt e Liga... Nuk është e vërtet. Gojt e Liga, Get thonë se ti ke kryer operacione plastike... Nuk është e vërtet. Asë i lezeshëm, nuk do. Do më thënë është e vërtet. Do më thënë është e vërtet. E dinte. Mirë, ka i pile për, ka i pile për Agonin. Për kë? Që? Për kë? Kë? Për kë Agonin. E? I jepi. Se është përmënd, se ka përmënd emrin, ke kënë nga për, po të shumë për ma 732.000 erë. Kë këmë? Ja, kësh... Kë emër? Kë nga të matën e shiko këtu, janë i grupë që këndojnë këshu hip-hop. A, ma thujqik. Ta këtu. Ma thujqik. Edhe, e ke përësirat këtë në po të shumë për mas? Po. Agon, amiga, amiga, amiga. Agon, amiga, 732.000 herë. Si ka mësit? Po. Jo, si ka mësit, dhe mëmi? Pa, për me mojt ma shumë men njerës të publiku. E, është si të ushti për shumë ke zërën lirë. Arjan Çani, Arjan Çani, kjo është emisionimi 372, këshu, dhe më thënë. E qar? Një dhe një kanë po dhe ka. Më të thonë e që të shumar për këtë këngë në fundit, dhe më thënë për që ishte era parë që të gjohet sot. Po. Super këngë. Super këngë. Ne këtu kur erdhe mu mundu me bo që ato që jenë matë mirat për mi bo live edhe nga mërë menja që ajo ka me kohën diqka pak ma interesant edhe dul edhe ma mund pëqej ma shumë të prea ty në që i bënëm live, fakt. E, ishin live, ëh? Ishte konsert live. Sigurisht që është live, sigurisht që është live. Big up. Do të gjeni për tingullin Trend, apo po? Do të jua vitëri asa buzura. Get. Po të lutem shkoj te Riberta dhe Roberti. Po Riberta. Birte. A morën vesh që ky ofër më i madh në vend. Shikon Mua përqyën këta quna, seriozisht, shumë të mirë këta quna. Edhe unë propozoj një bashkëpunim të lajë. Je shumë i mirë. Falënderit. Falënderit. Jo, një pyetje kam. I përcjellëm edhe këta dy, falënderit shumë. Po, po, po. Ore, ajo kënga e Tuna e ka emrin e vajza? Tuna, Tuna. Do të tani Tuna, po. Do në Zogu Tunës. U inspirove më vërtet nga Zogu Tunës, apo e bërë kështu? Drejt, fol drejt. Jo, unë në fakt, gjithmonë ishë gjërat si biznes mas pare. Do më dhe ke pas zogun, jo, si biznes. Jo, zogun nuk e kom pas si biznes, e kom pa kongën, se ne kemi po kongë, nuk kemi po zëgjë. Eee, tani bo, please, please. Bertin duke se për nga të...
Je ma mamë. Katolina, Katolina me ndri. Kush pikoj të njësë që zvogu maj mirë për kretëve o tuna? Për kosmenit. Ah, okej. Bravo! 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 E bukur, e bukur, e gjetur. A kina e komentë? Do me thënë se, komentë i përshkon me, thojtë, këtë zi, të të kuqë. Ua, shiko, shiko e pa. Edhe na dy si shqiponi. Po, bukur. I dashur betoar, në 2 milion të fort që ka Kosova, ti e më legendari. Ti e i vetëmi që i thua bukës bukë. Uj, uj, këngës këngë, femërës bitch. Kurse mashut, nuk thua zë. Pa ty, fjalet e pista nuk do ishin më të pista. Pa ty, pishtinalit, do kujtoni se janë ata më i madhin vend. Pa ty, nuk do kishte nevoj për partit fort. Qëndroj fort, bravo. Shumë bukur. Edhe. Unë dua të them në të rast, dua të them, Arjan, Ermal, dua të them që në fakt, përdorimi i fjalorit, që ne themi fjalori pisët, nuk është as pak banal, mos e merrni si banal, unë i përthirë gjithë njerëz që ta kuptojnë. Kjo kontribuon në demistifikimin e këtyre fjalëve dhe në bërën e tyre normale dhe është një kontribut gigant që neve pa e gjykojmë çdo gjë. Bravo, Berta Liaj, pick up, bravo! Kujdes, po më qa, do bëjmë pak thashe theme tani me Ermani për tunën. E, o, Gjorgjina, bëj pak masaj tunës, masaj të shpatlat. Hajde, pak masaj. Bravo. Tani i pyte, atë pëlqen? Gjorgjina? Mos të ngili hati se i bëra dhe Kosmanit masaj. E bëja dhe Kosmanit pak më përë, mos ngili hatri. I pëlqeju normal. Po, i pëlqen Gjorgjina, a? Ti që unë s'kam sekrete. Shiko, Gjorgjina ndalo se po i pëlqen shumë, hajde sile këtu. E, fëtën në skene mumjes tunën! Zogu ma i mirë për krepe Zemër kushtën shumë une Daloj shumë për kjera pe Unë i voj krejtë se mune Kale se me më gjumë më bojë Zoj njerë kusho kusho të une Daloj shumë për kjera pe Unë i voj krejtë se mune Po të kushtën E kom një sëmë për ty E kom një sëmë për ty veç për ty Po të kushtën E kom një sëmë për ty E kom një sëmë për ty veç për ty As një ma im As një ma më thonë nuk e gjen Slek që se vjen edhe gjithë qëta ja vjen Tu e që më dom Për zogu ma i mirë për trepe Zamër kushtë për shumë Kune Dalën shumë Për përna herë du në me shku Prej Prishtines London Me shkupit e tira Shvali dhe larkësia Nëse do në afan Non stop në telefon Syni do më mangu mu Zonin Si om interesu më për asnjonin Si ti për asnjonin Si Kosme pjes Edhe truna Man zetë se sa una Kitë pare të me gjuna Yeah.
jemi pas. Na nuk jena in, nësës jemi pas. Silën poshtat, poshtat, papash. Na nuk jena in, nësës jemi pas. Zë bu ma i mirë të krepe. Zalë kushtë të shumë puna. Daloj shumë për tjera për. Aș me pukari, nuk punësh me mëzom, bish. Veshu mësaci, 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 ty shpo të shohish. Kë-kë-kë-kjeti, që-që-qizi, kë-kë-kladiator. Vinë X-faktor, lirisht të rëmsi X-faktor. Ekspreso preset, presi profesor. Jo në mes, po si misi, jo mi pop, palon dor. U s'muna pa to, ato s'muna pa mu. I kom ofën, i qoj ljarë, so here vet unë du. Pa pastor, so fabrik, nuk ka prese, nuk ka pik. Po fi jon, kur nuk pik, si ki pif, na kem fik. Shqipi bashk, zemë në kushtën shumë për krejtve. Zemë në kushtën shumë, daloj shumë për tjerave. Nuk i boj krejt, se, para se me më qukë i boj. Qo e njërë kushtën kushtën. Ti ka që i guzim shore, arën ti unë që i kam gjenë të... E, qaj, puthe? Ti e di që kam borë për karate? Ku ka kjo shanë ca me puthe mu që e fleti? Unë e di që tu na pare se të këndonte është marrë me arte marciale, a shumë vërtet? Është shumë vërtet. Është shumë vërtet. Po unë nuk e kuptoj se si u shëndrua Kozmani këshu! E hëngra. Okay. E hëngra. E kanë kërë Niko, Niko Laqi, kanë kërë Kosmani. Niko Komani. Niko Komani. Ose Niko Laqi. E o Tuna, e o Sigerisht. Si o Qani. Mirë, si, si. Hajde njerë gëzuar, urime gjithve. Tuna, më vje kej zemër, sepse unë e di që ti e një vajzë vështirë për të pushtuar, për të dominuar. Por, më vjen keq që të them që në këto momente i po flasim, do dhe pak sekonda të vit i ri. Bëhet fiks mesnata, në ora 12, që kalojmë vit 2014, rregullin e detyron, traditën e detyron që ne të puthemi tuna. Me ty? Nëse tres me ty, unë kam me këtë puthem, unë kam me këtë puthem për vit i ri. Of course. Me Mikon, puthen e Mikon? Mos! Va! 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 Ty t'le në fund, fak, ty t'le në fund. Ty t'le në fund, që qërshi jam vitort. Jam në fund, të zemë? Dakor. Me qëra fjala, në qofë se të ishte momenti sot, tani ishte fantazie gjitha, është imaginat, që të ishte momenti sot që ti të martoheshe, e zëmë, me këtë martoheshe me mua, apo me Nikon? Të ju martoj unë, ju martoj unë! Të në martoj e mali, të lukë. Në martoj e mali. Pyte mu. Po, të bëtoj. Do të në unë duhet përgjishëm. Mas njerën, pëse duhet martoj. Të lukë. Ama, ama, martoj, cik! Një martoj. Ka me këtë martoj. Ama, martoj, ja 5 minuta sot! Të lukëm sepse... Jo, sot jo! Të lukëm, të lukëm. Sot jo, jo sot, e di pëse sot jo? Sepse thonë, 12 ora, si që kalion 12 që në shkon. I vjetë martuar me Qani, më shumë.
them që Çani nuk do donte këtë stres mbi kokë. Do bëjmë sigur se Ermari martonierës dhe duhet na martoj patjetër. Po. Pse patjetër? Nuk e di ti Ermari martonierës? Jo, jo, nuk e di. Ami event, ami event. Ami marton, po që ne si jemi përgatitur. Ai provo, hajde pak tu, hajde pak. Po nuk provohet martesa. Jo, nuk do bëjmë martesa. Nuk, ha. Se ta bëjmë sigurt. Nuk provohet, po nuk provohet martesa. Vetëm që s'provohet, aman se po ta them me eksperiencë. Provoj me Nikon, provoj me Nikon. E, mos më thuaj. Provoj me Nikon. Me Nikon e provoj. Ai me Nikon. Si do ta provoj? Hajde. Atë. Do provosh me Nikon. Nikon. A kujdes. Jo, po do vini këtu, do vini këtu, këtu, këtu. Jo, armari atje ti. Po. Atë vini këtu të vendim. Ja këtu, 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 do të kemi këtej. Unë jam prifti. Niko, bëje spektakulare, Niko, se di që e du. Unë jam prifti, unë jam prifti. Ajde, jepi. Oke, unë jam prifti. Unë jam punojnë si bashkis. Po. Ate, a pranon ti Kozman? Niko. Ta shi me Niko në me Kozmanin? Me Niko. Me Niko, po. Me Niko, po. A pranon ti Niko? Atje. Sot që po martosh me tunën, të mos t'i këndosh më gjatë gjithë jetës tënde asë një zogu tjetër përvesh atit të tunës. Ti pose jo, pose jo. Po, normalisht. Po. Je sigurt. E, po, kur je sigurt, shikon kamera në sy, duhet të dhe të adim që je sinqert. Atje, Niko, Niko, atje dhe të tukje. Po, thua, edhe shikon në sy kamera. Po! Ledjo, po. Ledjo, po. A prenon ti tuna, të marrësh për burë, burë, Nikon, dhe mos t'i bie shasirë grushta barkut në sytë shokve. Jo këshu vetëm, shiko, vetëm mund t'a rafër sa ardush. Po këshu në sytë shokve. Me që kemë rru për karate. Jo. E? Jo. Jo? Okej. Okay. Falë. Jo. Jo. Jo, Niko, nuk mundem të tua si shok, po jo, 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 Niko. Gjithsesi, ti provoj me unazën se ndoshta ta mashtruem se ne femrave nuk kena dietë. Do të gjithë Niko e unazën të bravo. Ej, një sekund, një sekund. Po duhet putheni në buzë, yeah. Se qifti putet në buzë, jo? Zakonisht. Qifti putet në buzë, po që unë nuk thash po. Okej, zemër, qifti putet në buzë, po dhe po. Okej, dakor. Mbarove ti me këta? Mbarova, po. Prifti, do thonë një prifti? Po, prifti do thot diçka tani. Çfarë thot prifti? Unë jam prifti. Po, ti je prifti, ti thua, kush është kundra të flasit tani ose të heshti përgjithmonë? Atëre. Atëre Niko, tuna te kamera vllam të kuqe, kush është kundër të flasit tani ose të heshti përgjithmonë? Kundër, kundër. Ej, das ma uprish. Das ma uprish. Zemër, do ishte e kotë të flisim për ty, zogu tunës ka arritur në këto momente që po flasim rreth 20 milion klikime, apo jo? 15. 15 milion. 15 milion klikime. 15. Zogu i tunës. Jo, tuna. Jo, zogu i tunës. Tuna. Zogu i tunës është kënga, zemër. Fenix. Zogu, për. Fenix. Fenix. Keq kuptoj, tuna dhe kozi. Jo, zogu i tunës. Tuna dhe kozi. Korrigjohem, ok. Edhe zogu i tunës, ne dim që ka arritur këto klikime, megjithatë nuk po e flasim. E, ti ke marrë vesh që femrat dhe gjithë shqiptarin tuna, krahasohen për sfidë me njëra tjetrën me zogun e tunës. E ke dëgjuar ti gjë? Se di. Të betohen, po. Se kam dëgjuar, po. Është në mit kjo. Është kjo në mit kjo, po. I thon njëra tjetrës, "A kush është zogu tunës?" Unë apo ti? Ja, shumë bukur. Ja, Arjan, Arjan, Arjan. Mama, po po. Ti do të dish diçka që besoj se di dhe tuna, se duhet patjetër që e di dhe tuna, po nuk e di më a është e vërtetë apo jo, meqenëse ata vinë ti. Patjetër ta di tuna. Jo, po sepse është një gjë që të ndodh ty çdo muaj. Ha, si për shembull. Atëherë, a është e vërtetë se rroga jote në X Factor është sa të tre bashk antarë të tjerë të juris? Sa gjuna, jo, është e vërtetë fare. Nuk tani jemi në momentet festive, kështu që mendoj që nuk ja vlen të fliten ato kushtet e Domethën është e vërtetë që nuk është e vërtetë. Mirë, është e vërtetë që merrem bin. S'është e vërtetë pra, s'është. Okej, okej. Do hasoj grusht. Jo, s'është, është e vërtetë që merrem bin 100.000 euro në muaj të paktën. Te X Factor. Po. Okej, kjo është e vërtetë. E, erdhi, erdhi. Le di om. Një sekond. 100.000 euro. Në vit. Në muaj. Në muaj që. Shqyqës jeton në Shqipëri se e drama do i mirë të 20%. Ba. E, është momenti. Erdhi mes nata. Uaaaaa! Kësua për dhe një!
than in Tokyo. Long way.